Sekuestrohen 1.8 kg kokainë, 18 kg marijuanë, 30 doza me drogë sintetike gjatë një operacionit policisë ku godit një grup që shpërndante lëndë narkotike afër shkollave dhe lokaleve të natës në Tiranë. Drejtori i policisë së Tiranës Sonin Volcaj dha detajet e operacionit koduar Tempulli 4, për të cilën në prokurorinë e Tiranës janë referuar materialet për dy procedime penale. Pas një hetimi disa mujor janë siguruar prova ligjore për 28 shtetas. Si pas Volcajt, në kuadrë të fazës së partë operacionit Tempulli 4 janë arrestuar 24 persona, 9 prej cilve janë arrestuar më parë, ndërsa 15 janë arrestuar në fazën finale të operacionit. Vion puna për arrestimin e 4 personave të tjerë. 4 prej personave të cilët ishin pjesë e grupit kriminal që shpërndanin drogë në lokalet dhe shkollat e Tiranës, ndodhen në pranga prej 6 qershorit 2024. Sipas policisë, të arrestuarit gjatë këtij operacioni janë persona të cilët kanë luajtur rolin e shpërndarësit, ndërsa po punohet edhe për të zbuluar dhe arrestuar furnizuesit kryesorë.